Qeveria i ka shtuar detyrimeve të pashlyera ndaj biznesit edhe 500 milion lek të tjera. Projekt ligji i cili parashikon faljen e 4069 gjobave të periudhës 1 mars 2013 deri në 31 gusht të këtij viti, u miratua vetëm me votat e majorancës në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave. Zëvendës Ministri i Financave Ervin Mete theksoi se shifra e gjobave që falen është vënë në mënyrë abuzive gjatë periudhës zgjedhore. Shifra e gjobave që falen është tashmë balanca është 3.3 miliard, por falen dhe 0.5 miliard ose 500 milion të cilat janë paguar për të pasur një qasje sa më gjithëpërfshirëse. Numri total i gjobave është 4069 gjoba. Deputeti Ridvan Bode, ish ministër i financave për 8 vite me radh, e përcaktoi këtë amnisti thjesht si një propagandë të radhës. Sipas Bodes, nëse synohet të ndihmohet biznesi, falja duhet të jetë më e gjerë. Dhe në të vërtetë ky është një ligj thjesht një demagogji, propagandë që kërkon të justifikojë angazhimet e lënë në rrugëve prej kohësh nga kryeministri Rama. Dhe është shumë therës në sarkazmën e tij për biznesin. Ky është thjesht një trakt i cili do të llogaritet një plotësim angazhimi nga ana e qeverisë. Me kërkesë të opozitës në projekt ligj u futën edhe gjobat të bizneseve të vëna nga pushteti vendor, duke rritur edhe më shumë numrin e subjekteve që pritet të përfitojnë.